Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Me fjalët prekse, muzik njofton humbjen e njeriu të shtrenjtë. Nëpërmjet një postimi në rrjet social, muzik ka publikuar me ndjekësit lajmin e trisht të ndarjes nga jeta e dajes së tij. Ai shpreh pikëllimin për ngjarjen e ndodhur, teksa thekson se do të mungoj shumë. O daj, krejt mi ke mësu, veç qysh me ja bë pa ty, harrove me ma mësu. Shpirtin e kalle o daja jem, më i miri, të Allahu t'jemi dhe të Allahu do të kthehemi. Sot kanë ndrur jetë daja im, vllai në nëstime, burim hajtemi, të dua dajo shumë, kime mungu shumë, a më shumë. Për varrimin ju mbajmë të informuar, ka shkruar ai në postimin e ti. Megjithatë, vëllai i tij Getinjo ndodhet në Big Brother VIP dhe nuk dihet nëse ai do të dalë nga shtëpia për të marrë pjesë në varrimin e dajes së tij.